Hej, nëse jeri në këtë kanal, unë jam Romi. Pas disa lëvizjesh, unë dhe familja ime aktualisht ndodhemi në Tiranë. Hello miq! Mirë se erdhët një tjetër vlog. Sot jemi në Gjakov, sapo kemi arritur. Jemi nisur herët mëngjes dhe duket se jam veshur kështu me veshje shumë komode. Ka pak flokët se shumë vap. Mirë, do kalojmë këtë fundjavë këtu në Gjakov tek familja Hekrit. Këtu ndodhemi tek dhoma e Hekrit, kur ka qenë i vogël, pra dhoma ku shtritur Hekri dhe tani është dhoma e një nga niprave të Hekrit, i cili pikturon, bën skulptura, është shumë i talentuar për këtë, po do shihni shumë piktura këtu, ja t'ja u tregoj. Ja, një pikturë këtu, ja ku janë dhe punimet e tjera, një tjetër këtu. Këtu janë librat e tij dhe kjo është skulptura tjetër. Dhe zakonisht kur vim këtu në Gjakov, qëndrojmë këtu sepse është një dhomë e madhe, praktike dhe sigurisht dhoma e Hekrit kur ka qenë i vogël. Ka qenë një rrugtim shumë i gjatë sepse kishte shumë trafik. Pavarësisht se jemi çuar herët, por Bato është sjellë shumë mirë, Rio është sjellë shumë mirë. Dhe vendosëm kështu last minute vim, duke qenë se kishim na 2 muaj që nuk vinim. Dhe menduam që ishte perfekte kjo gjë dhe unë këtë të shtunë nuk është se kisha punë, kështu që tham, nisemi. Do shohim se çfarë do bëjmë, se nuk është se jemi shumë organizuar, por sigurisht do t'ju tregoj dhe juve do t'ju marr me vete. Mua ndërkohë më pëlqen kjo mobilja antike, vintage. Më duket pak si në kohën e Marie Antonietës, si në atë kohë. Faktikisht, në arredim më pëlqen pak miksi modernës me elemente vintage. E kam parë në disa shtëpi të disa njerëzve të famshëm jashtë shtetit. Sigurisht që e kanë bërë me arkitekt dhe uroj dhe unë së shpeti të mund të bëj shtëpinë me arkitekt siç duhet. Sepse pavarësisht se ka shumë informacion tani online, Pinterest e kështu gjërash, dijeni që profesioni i arkitektit nuk ekziston kot dhe që është gjëja më e mirë të bëni ndërtimin e shtëpisë apo pastaj sistemimin e planimetrisë apo dhe pjesën e interiorit me një interior designer, me një arkitekt dhe kështu me radhë, ndërkohë Rio është te dera. Rio. Që do bësh? Disa nga gjërat që kemi marrë me vete. Sepse Bato Park akoma është futur tek pishina e vogël, është futur me gjithë rrobat, kështu që duhet ta ndrojmë ta bëjmë gati për gjërat me ujë. Ja. Tadam! Vendosa një fash sepse nuk më pëlqen vetja fare me flok gjysmë të kapura, plus më fillon më dhëmb këtu, ka që nuk kam mësuar ti kap asnjëherë dhe më bezdis. Jam çuar herët sot në 6 herët. Kështu që me për ditë nuk është ndonjë, ka një që janë dhe në 5 dhe në 4, por ideja është që kam fjetur në 2, se kam pastruar gjithë shtëpinë me themel, në mënyrë që kur të kthehemi të hënën mëngjes të jetë çdo gjë në rregull, se ndryshe pastaj fillon java keq. Këtu nga mbrapa është oborri, ndoshta keni parë në ndonjë vlog tjetër se nuk e mbaj më mirë çfarë kam treguar, por ja t'ju tregoj nga dritarja. Ja, këtu është pjesa, këtu ka qenë një qershith, është e Hekrit shumë e madhe. Por le të zbresim poshtë, zbulojmë se çfarë po bën Bato, çfarë po bëjnë të tjerët. Nga që shtëpia është pikatëshe, ka marrë backpackun me gjitha gjërat esenciale për të ndritur jashtat, Batos, lagje, ndrim e kështu me radhë. Ja, dhe kremi që morëm që ju thash, por shikoni këtë çmimin këtu. Unë bëra edhe një post në Instagram ku tregoja që në farmacinë fizike kushtonte kaq, por në farmacinë online ku e mora unë e mora tek Farmaon duket, po.
që ishte farmacia online e farmaci Dajës, kushtonte 22 euro, pra nga 36 22 dhe kjo më bëri shumë çudi, kështu që fillova për çdo produkt tjetër të kontrolloja gjithmonë online për sa i përket çmimeve, sepse tek farmacitë online në Shqipëri gjërat kushtojnë shumë herë më pak. Dhe nuk e di pse, ndoshta është një mënyrë për të shitur më shumë, për të drejtuar njerëzit online, por që gjithmonë kontrolloni sepse diferencat janë shumë të mëdha. Hapet shumë mirë dhe mbron, pavarësisht se ne mundohemi mos ta lëmë shumë në diell në orët e vështira, kështu që është dielli i fortë, domethënë. Kështu që për momentin është okay. Do t'ju tregoj ndërkohë që do vazhdojmë ta përdorim. Ja, Bato filloi punën e preferuar, vaditjen edhe këtu. Dhe kjo është shoqja e Rios. Shoku që ka maçok dhe çuditërisht nuk po zihen dhe Majnë distanca. Dhe maçoku e pranoi Rion, nuk e hëngri. Nuk e gërvishti në sensin. Ja, dhe vajzat po luajnë. Ajo është futur në hije të tavolinës. Bato po vazhdon të luaj me ujë, u bë gjysmore tashmë, por edhe pak do futemi që të ham drek dhe do shohim se ka përgatitur mami hekrit për drek. Fletë rushi. Sarma me fletë rushi, edhe pse unë s'ja di diferencën, dhe këto specat pjekur me karrotë dhe këtu një si tip turlie. Diferencën e sarmave nuk e di sepse këtu e kam mësuar. Rio. Ja, dhe mami hekrit. The next day. Mirëmëngjes. Një ditër tjetër në Gjakov. Sot jemi zgjuar herët që të shkojmë të zëmë një vend në Erenik, në plazhin e Gjakovës. Dje ka qenë dhe dita e pavarësisë e çlirimit të Gjakovës, gëzuar. Dhe kemi qenë duke festuar mbrëm, duke festuar dolëm më saktë dhe ishin duke festuar të gjithë tek si e ka emrin hekër vendi që shkum dje? Në Rive. Të po diskutoja dje me Arbëreshën mbrëm që kemi qenë në Rive që kur është hap, edhe deri tani që është rinovuar, çdo herë që kemi qenë në Gjakov e kemi parë dhe lindjen dhe zhvillimin e Reves, dhe do t'ju vë disa video nga atmosfera e mbrëmshme. Ja, këtu njerëzit duke kënduar këngët e Gjakovës, unë sigurisht thjesht po duar të krisja se nuk i di fjalët, si nëse Gjakovës që jam, nuk i di fare, por atmosfera ishte e lezetshme dhe kaluam një mbrëmje pak ndryshe. Vendosëm Bato në gjumë rreth orës 9 dhe pastaj ka qëndruar mami i hekrit dhe mbesa e hekrit, Amra, kanë ndetur me të, se ky ka fjetë dhe mund të them që dje ka qenë një nga mbrëm, ka qenë një nga natët më të mira për sa i përket gjumit Batos dhe s'du ta marr Baton në syr se çfarë mund të ndodhi me këto fëmijë. Mirë, më ka ikur pak zëri se di kishte muzikë lart dhe për të folur, pse ishim duke biseduar në tavolinë, duke u lëritur më saktë. Jemi squar shumë herët sepse nga grupi që do jetë i madh kemi vendosur që ne, duke qenë se zgjohemi shumë herët nga Bato, të shkojmë dhe të zëmë një vend të mirë. Kështu që në kërkim të vendit perfekt në Erenik. Shiva sa bukur! Është hera parë që dalte kjo dritarja këtu sipër. Ja, zona është shumë e bukur këtu. Shve sa bukur. Sapo të ulemi, do t'ju tregoj si të vini këtu, sepse ne ngatruam rrugën këtë herë se kemi qenë në 2 vende, por ky vendi që jemi është më i bukur dhe do t'ju tregoj rrugën. Shikojni sa bukur që është vendi.
shikojeni. Bravo, babi. Kemi sistemuar pak, i kemi shpërndar gjërat, se kishim pak gjëra, se jemi duke pritur vllajën e Hekrit, motrën e Hekrit, fëmijët e tyre, familjet e tyre që do vinë dhe kemi zënë gjithë të hapësirën këtu, do bëjmë grill. Fshati quhet, si quhet fshati që kemi bërë këtu daljen? Duzhnje, Dev. Duzhnje Dev. Unë mbaja mend shumë mirë sepse këtu kemi qenë kur kemi bërë gender reveal-in, videon e gender reveal-it, kush e mban mend? Jemi ul këtu mbar. Jo, jemi ul këtu mbar. Edhe kemi biseduar për gjinin dhe gjitha gjërat e tjera. Kalon një teqe, edhe merr direkt rrugicën te kjo teqja, kalon rrugë urën, ura quhet? Ura Devës. Ura e Devës, dhe sa po kalon urën e Devës, është një derë e madhe kaf, aty afër është një rrugicë në të djathtë, kush arrin dot të identifikoj të gjitha këto emrat, se për mua janë pak të çuditshëm në sensin, duke qenë se nuk jam rritur këtu, po Hekri mbante mend me emra, unë mbaja mend urën dhe i thash Hekrit kemi qenë te një vend që ka qenë ura, dhe aty ju kujtua ku kemi qenë eksaktësisht dhe këtu është shumë bukur. Shikojeni. Batën e kam vënë me një herë në punë, me gura, rër e kështu gjërash, dhe këtu kemi çantën time me gjërat e mia, këtu është pishina e Batos, edhe karroca, këtu kam bërë edhe barbecue, por që domethënë kam pjek mish, do na vi grilli. Gjëja që më pëlqeu te kjo zona këtu është që kush ka qenë i ka mbledh plerat dhe bravo, sepse jo të gjithë e bëjnë këtë gjë dhe duhet të fillojmë të ndërgjegjësohemi më shumë. Ndërkohë Rio është fut në ujë. Rio. Shikojeni Rio. Hajde Rio. Bravo. Donte të kalonte nga ana tjetër, po kishte ngecur dhe u rikthye. Definitivisht Rio është qenë lumi, qenë liqeni, detin e bezdisin shumë dallgët dhe kripa. Këtu sa erdhëm, as nuk u sistemuam dhe me njëherë u hodh në lum. Dhe kështu që edhe për Rion do jetë një ditë e bukur. Hekri do na shpjegoj pak se mu duk si argjil edhe pash atje. Pra është ashtu, është melli themi ne. Si thonë këtu? Melli në mënyrë këtu në jargon të qytetit. Edhe i lyheshit më përpara. Po, se thoshin që është e mirë për lëkurë, nuk di, duket edhe uji ka përmbajtje të lartë jodit, nuk jam i sigurt. Po. Kur i bënin sinet, po, na sillnin më shëru plaget shpejt. Edhe realisht shërohesh, edhe kështu kur ketë kjo vishra. Po edhe me këtë lyheshin se ishte shumë e mirë për lëkurën, të qetësonte lëkurën. Por ti shifje kur ishin vegjël ne gjithë njerëzit ishin kështu të lirë. me mell. E keni dhe batut? A ti preken mell, do me ka se ke ra me kokë gjas, ma edhe ke prek. Edhe ke ngjeli shkallum. Ja pra, mbasi na tha Hekri këto leksione të zhargonit dhe jetës në qytetin e Gjakovës, do t'ju tregoj se tamam është si argjil për të bërë pottery. Ja shikojeni. Ja, nuk e di a arrin do ta identifikoni. Tani do shkojmë pak më këtej. Ta shikojeni. Komplet si argjil. Ja dhe vendi që kemi zënë nga pak më larg dhe është shumë bukur. Kemi filluar përgatitjet të më punëtoren e shtëpisë më arbreshën që po punojmë. Që nusja me kunate. Hekrin kryet të detyrës, andaj u bë gati tavolina, këtu është Atila. Ato vazhdon të flen akoma, që kemi ardhur që në fillim që kemi zënë vendin, sepse janë mbrapa do shi njerëz që
vinin të gjithë për këtë vendin që kemi zënë neve. Atje kanë zënë vend, janë disa çadra, disa familje. Ja dhe këtu. Ku janë specat e pjekur, domate kastraveca, këtu ka qep, këtu ka karrota dhe kaq. The next day. Gati 3 orë që jemi kthyer dhe jam duke u bërë gati të ikim punë. Sot është e hënë. Fundjava në Gjakov iku shumë shpejt, jam duke përdorë se po fal ku dalis. Dje jemi kthyer nga ora 6. Edhe Hekërbës thoshte që po i kujtohej pak fëmijëria me mënyrën se si e kemi kaluar dje të dielën. Tha, vetëm se një ndryshim që më përpara lumi nuk ishte kaq i cekët, po ishte komplet i thellë. Të njëjtën gjë na tha edhe lumi sepse u kthye sot me ne. Lumi është ai shoku jon që mund ta mbani mend nga ai festivali. Ja kaluam shumë mirë. Para pandemisë shkonim shumë shpesh në Gjakov, shumë shpesh. Shkonim të paktën një herë në muaj dhe do sistemoj vetullat me llak dhe me këtë, sepse kjo këtu që kam pas marrë dhe kam pas përdorë dhe thash që vetëm kjo mi mban, ka ndryshuar formulën sepse ngjiste shumë. Por nga ndryshimi i formulës që kam bërë, sepse nuk është siç ka qenë më përpara, mua nuk mi mban më fare vetullat dhe duhet blej disa produkte të reja make-upi. Dhe jam duke hulumtuar pak se çfarë të blej, duhet të blej një blush të ri, sepse ky që kam është thyer sigurisht, ja shikojnë si është bërë. Se e dini jam kampionja për t'i thyer. Se mos njerë sa më shumë kuti të bukur të ken, aq më shpesh e thyj. Dhe kjo është e vetmja metodë që aktualisht mi mban pak vetullat. Edhe pse duhet të bëj një lamination, por si vjet laminationi më ka mbajtur më pak. Edhe vetullat më kanë ndryshuar që nga shtatzënia. Por që, siç po thoja, duhet të blej një bronzer, një blush, duhet të blej pudër, jo kështu të lëngshme, se i kam dhe nuk e di pse nuk më pëlqejnë fare të lëngshme. Është mendimi im. Dhe gjithashtu duhet të blej një gel për vetullat dhe disa gjëra të tjera dhe kam parë disa faqe që sjellin këto produktet high-end, thash mos shkoj njërë, se unë jam mësuar që shkoj në një vend dhe shoh aty çfarë më pëlqen, çfarë nuk më pëlqen, dhe prandaj përfundoj tek Rossmani se kam afër shtëpisë, plasem aty edhe zgjidh punë, por mendova që ndoshta mund të vizitoj edhe Joena Cosmetics ose Anais, por do shohim, nuk e di, a do kem kohë që si që ishte tek. Por si që pësoja, ja kalon shumë bukur, më kujtoj pak kohën që shkonin shumë shpesh, se mblodhem dhe me motrat dhe vlezërit e tjerë të Hekrit, motrat dhe vllai, motra tjetër më ngonte. By the way, duhet blej dhe një kështu të ri, sepse kjo më është thyer. Ja. Këto janë përdorur, faktikisht, nuk janë thyer, por që pjesa tjetër më thyer kapaku dhe nuk mund ta marr më në asnjë vend, kështu që duhet të blej një tjetër, por kjo ka qenë nga Morphe dhe ka qenë shumë e mirë. Po shikoja, ja shija dot emrin, por jo, dhe ka qenë një, e kam përdorur për çdo gjë, është shumë e mirë. Dhe kështu, ja kaluam shumë bukur, bata u knaq, shkuam faktikisht ndetëm një ditë e gjysëm, duhet të kishim ndetur pak më shumë, por aq na lejonte koha, aq na lejonte puna. Më përpara shkonim shpesh, por edhe Gjakova ka qenë shumë ndryshe para pandemisë, kanë qenë festa shumë të bukura, aktivitete, edhe njerëzit dilin më shumë. Nuk e di çfarë ka ndodhur pas pandemisë. Ndoshta edhe njerëzit janë larguar jashtë, apo ndodh pak fenomeni siç ka ndodhur në Shqipëri, nuk jap shpjegim. Megjithatë, ja këshilloj shumë nëse doni të kaloni një fundjavë ndryshe në Gjakov, doni të shkoni në Gjakov, të kaloni një ditë të nxehtë, të bëni gjën që bëm dhe ne, pavarësisht se keni edhe Radoniqin, keni edhe ujëvarën e Mirushës gjithashtu, keni edhe
lumin Drin që është aty, por ne nuk shkuam nga që është i thellë për shkak të fëmijëve. Mund të vizitoni disa gjëra. Nuk dolëm fare në Qarshi. Hekri në disa momente shkoi të kalonte pak kohë me vllain dhe babain e tij tek punishtja e mishit. Gjithashtu shkoi me mamin shkoj edhe në Shkugës me Baton dhe me mamin bën një xhiro andej, unë ndërkohë ndejta pak me kunatën time, me nusën e madhe, ndejta dhe me motrën e Hekrit e kështu me radhë. Shpresoj që ky vlog pak ndryshe t'ju ketë pëlqyer, gjithmonë për sugjerime nga ju në komente, unë ju lexoj gjithmonë dhe mundohem gjithmonë t'ju përgjigjem, flasim aty dhe ju përshëndes.